Profesorit Ardian tha që po i mungojnë kontributet pensionale për 2 muaj të fundit. A i mori vesh këtë derisa po kontrolon të logarin e ti në trost, për çfarë ju ndalën nga paga më shumë se 100 euro. Edhe po më qenë trost për mujnë në gusht dhe mujnë 7 ure nuk ka dalë pagesa. Përveç që s'ka dalë pagesa, neve nam ka ndalu pjesa që do të paguat për trost, ndërsa në trost nuk figurojnë farë ato. Tha që i konsideron se greva është ajo që ka ndikuar që pagesa e kontributeve për 2 muaj të mos ekzekutohet. Unë mendoj për vënesën e pagës që a bon për mujnë 7 ure, dhe me thonë 7 ditë që ka dalë me vënesë, ka mundësi për atë arsye, po për mujnë gusht nuk e di, që edhe nëse se avanu pjesa e 7 ure, e gushtit a duhet me dalë ma herë. I shqetësuar për mos pagesën e kontributeve shprehet edhe mësimdhënës i kimis në gjimnazin Hamde Berisha. Tu shqetësuse për çdo personel arsimor, sepse ai mendon se në trust ka një sasi më të parëve ato mungojnë. Në Ministrinë e Financave nuk kanë dhënë sqarim në lidhje me këtë çështje, por në komunën e Malishevës thonë se nga ky digaster u është thënë se ekzekutimi pagave me vonesë në 2 muaj të kaluar për shkak të grevës ka bërë që të ngatrohet situata. Ministria e Financave pat ndalë ekzekutimin e pagesës, duke ju referu interpretime vlecjore si pasoj në kërko grejlë që mos të ekzekutuhen pagesat. Kjo ka shkaktuar një lloj humbje të hapit në procedurë. Për këtë në DNI është edhe Sindikata e Bashkuar e Arsimit, e cila përmes një përgjigje me shkrim, ka thënë se pagesat e kontributeve presin të dalin deri të enjtën.